Sot kom vendos me bo një tovë me spesat të mbushur, por kena mendu sot për vegetariana. Opa, unë e thash, e posh specat për me i mbush? Po ku amishi, po amishi, s'ka mish. Po e kërku amishin e blumë s'posh. S'ka, kom vendos me bo bler diçka tjetër, specat mbushur për vegetarian, për ata që nuk e konsumojnë mishin, po do me thonë për bërsh kryesorjen dolmat, specat, këse, qep të reja, dy specat të kuqe pa djeks, dy domate, dy karota, dy qep, dy hudra, po. Një tub magdanoz, orez, veget, biberdzi edhe vaj. Kështu që, na vazhdojmë me... Të gjitha këto tu fërkohen bashk, apo po, edhe mbushën specat? Po, njëre qesim para prakisht qepën, tani qesim specat, domatet, kepën, krekto, si një lëj fërgume të vogël, pas taj vendosim edhe orizin, e fërgojmë edhe një tro, edhe e marim, për qa është rëndësishme, e marim, do me thonë, i mbushim këto i renisim, edhe harqis që na tepran, e shpëndojmë në tepsi, edhe vendosim në fur. Okay. Kjo duhet për 20 minuta, mu bo ma përqefi, tani e lojna në foli të metalit, që me nejtë në veti, me shiu, me marat ljongën, edhe mas 20 minutave për arë, që që kina spesa qështëve që i bujna qështë. I këthe. I rëtullojmë një herë, edhe mu bo... Që mu resh. Po, mu resh në dyant, edhe mu bo... Ti shlirë nisja cuf, sigurisht që pason pas rubrikës faleminderit edhe tema që sot kemi përzgjedhur, her pas here do tjetë edhe kamera këtu, kështu që ju që keni mundësi edhe me pa cufën edhe me ndëgju një tem të këndshme rreth tortës së dasmës, që është shumë e rëndësi kove të fundit, a? Po, bebe, që ake po ketë për morin, thukë që, po, për më ratë të urdja, dhe një taj, e këtë djera i tjetër. Ate më bovak ma verajme. Ba, ma interesant. Do me thonë, po, është edhe që një trend. Po, jo, normal që është shumë rëndësi. Do me thonë, është një trend që kisha është një tortë e joqa që bukur për me i trem, ose me i friksu pak tëftuar, për me bo pak hajgare, rëzot, prishët tortja e qiftit. U pre, janis, tamën janis mu prish, dorës, ma veç kur djenë tortja tjetër. U kry, cuf, shkojnë në rubrikën faleminderit. Zdimon alë edhe në.